Bashkëpunimi dhe punësimi të rinjve dhe projektet konkrete në fushën e agroturizmit ishin në qendër të takimit që kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i zhvilloi me kryetarin e Bashkisë së Bolonjës Virginio Merola, i cili vlerësoi punën e bërë deri më tani në Tiranë. Sono molti gli italiani che lavorano qui, sono Këtu punojnë shumë italian. Të shumtë janë edhe shqiptarët që jetojnë në qytetin tim. Tirana është një qytet që po rigjenerohet fal punës suaj. Qytetet e hapura janë qytetet më të ardhme sepse tërheqin njerëz, inteligjencë dhe kështu kontribuojnë në zhvillimin e së ardhmes. Ne nuk duam të bëjmë një binjakzim të zakonshëm për projekte konkrete, ndaj nga sot lind një bashkëpunim i ri. Kryebashkiaku Velia i tha se Bolonja është kthyer në shtëpinë e dytë për shumë studentë shqiptar, të cilët në përfundim të studimeve rikthehen për të vendosur dijet e marra në shërbim të zhvillimit të qytetit. Bolonja është një qytet që mikpret shumë studentë shqiptar dhe e kanë kthyer Bolonjën në shtëpinë e tyre. Shumë mirë studentë të Bolonjës sot punojnë në Bashkinë e Tiranës. Më vjen mirë që bashkë me shkëmbimet që patëm sot, patëm dhe kënaqësinë e veçantë, shikojmë se si një investim që Bolonja bën tek studentët i rikthehet qytetarit të Tiranës në formën administratorëve të mirë që na vinë nga Bolonja në Tiranë. Një pikë e rëndësishme e diskutimit mes dy homologëve ishte edhe rritja bashkëpunimit në fushën e agroturizmit. Emilia Romagna, po Bolonja në veçanti, ka fuqizuar shumë agrobiznesin. Kështu që po shikojmë ide që kanë funksionuar në periferitë e Bolonjës, ambicjet tona për agroturizmin dhe për mënyrën se si fuqizojmë zonat periferike të Tiranës mund të realizohen fare mirë me bashkëpunimin e Bolonjës. Në shenjë të miqësisë dhe bashkëpunimit mes dy qyteteve, Velia i dorëzoi homologut të tij, Çelsin e qytetit.